Lideri i opozitës VMRO o, dë pëmëna esë Hristian Mitskoski konsideron se marveshja për koalicion qeveritar midis kryetarëve të LSDM-ës dhe BDI-s, Zoran Zaevi dhe Ali Ahmetit është koalicion i krimit, gënjeshtrave dhe korupcionit. në rjetin social Facebook ka shkruar se kjo është koalicion pas të cili do të shohim të njëjtën lsdm para zgjedhjeve të artëshme duke na thënë se nuk ka as një investim sepse nuk e ka nëthë hequr si gjëduhet Ministrinë e financave. Dhe se do të kemi disfata të reja në politikën e jashtme, sepse nuk e kanë odhequr ata ministrin e punëve të jashtme. Se partneri tyre koalicionit nuk vlen për 5 para dhe është kancer. Këto ishim fjale të lesë dhe mësë që përshkruan bëdëin para zgjedeve. Dhe tani, që kjeveri është në pyetje mburen me njëri tjetrin. Pse, për kjeveri, për para dhe për komoditet personal, për shmangjene përgjëtsis nga Afrika e drejtsis. Nga vëmëro dhe pëmëne e gjithashtu kanë reaguar nda njoftimit të liderit të lsdm dhe Zoran Zaev për heqen e modelit të qeverisë të përgjinos. Ata thonë se një vendimit il nuk mund të meret në mënyrë të një anshme, sepse ka qenë një marveshje në mes qeverisë dhe opozitës. Sa i përket heqjes së qeverisë së Përgjinos dhe kryeministrit shqiptar, vet modeli Përgjinos u realizua me në mes opozitës dhe qeverisë. Zaev nuk ka të drejtë pa po u konsultuar me opozitën dhe faktorin ndërkombëtar, që ishte garantues për këtë model, ta heq atë në mënyrë të njëanshme dhe të bëj pazare në marrëveshjen për qeveri. Modeli i qeverisë si pas marveshje se përgjinos u prezentua për zgjedhjet e viti 2016 dhe me të partia më e madhe opozitare fiton pushtetin ekzekutiv një qindit para zgjedhjeve, përfshirë dy poste ministrash dhe tre poste zëvend